Në 110 vjetorin e pavarësisë, presidenti i SBA-ve Joe Biden përmes një letre drejtuar presidentit Begaj uroi vendin ton duke i quajtur një aleat të rëndësishëm, ndërsa sekretari i shtetit Antony Blinken shkroi se Shqipëria po jep kontribut të rëndësishëm në skenën botërore, urime për solli edhe ambasadorja e BE-s. Ceremonia e 110 vjetorit të pavarësisë u kremtua me ceremoni zyrtare në qytetin e Vlorës, me prani të krerëve më të lartë të shtetit shqiptar, por edhe të Kosovës. Opozita bojkotoi ceremonin, ndërsa nga rrjetet sociale Berisha dhe Meta akuzuan Ramën se ka dëmtuar vendin. Një grup alpinistësh nga Kosova kanë bërë një gjest të veçantë për 110 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Në temperatura ekstreme minus 10 gradë Celsius, alpinistët në gjatë Palushi, Fadil Sahiti dhe Astrid Krasniqi ngjitën majën e Bistricës flamurin shqiptar. Raporti OKB-s e klasifikon Shqipërinë të parën për rritje në numrit të turistëve me 18% gjatë 9 muajve të parë të këtij viti, krahasuar me vitin 2019 para pandemisë. Pas Shqipërisë vjen Republika Dominikane me vetëm 7% të rritje të numrit të turistëve krahasuar me vitin 2019. Nën plantacione të mbjella me kanabis quan në pranga 10 shqiptar në Spanjë të shpërndarë në disa rajone. Ndërko, Europol ka shkrir kartelin e trafiku të drogës nga Dubai në Spanjë, Belgjik, Holandë duke arrestuar 29 persona. Gjukata e Selaniku Lanëburg, 26 vjeçarin shqiptar që aksidentoi me dashje studente greke të quajtur Emanuela. Vajza ndroi jetë ditën e djeshme pas disa ditësh në koma, ndërsa familja saj i përmbush amanetin duke i dhuruar edhe organet. Tre pikë dramatike ka marrë edhe Ghana në botror kundër Koreas së Jugut në grupin H. Afrikanët ja dolën në thrillerin me 5 gola pasi në fund ja arritën të fitonin me shifra 3-2. Ndërkohë Kamerun Serbia, edhe pse prodhoi 6 gola, në fund nuk pati fitues.